Atëherë situata vazhdon të monitorohet përkatësisht në terren, duke gjurmuar çdo rast, duke hetuar çdo rast, duke hetuar kontaktet e brezit par, brezit dyt, biletet, brezit tret, dhe duke izoluar ata që rezultojnë pozitiv, dhe duke karantinuar pjesën tjetër e cila rezulton negativ në testimin e parë apo sipas rastit. E gjithë ky proces ndiqet nga një armatë e tërë punonjësi shëndetësor, e ndihmuar gjithashtu edhe nga forcat e rendit, në lidhje me zbatimin e karantinimit dhe izolimit. Ditën e djeshme janë testuar 152 persona, të cilët kanë qenë të dyshuar, midis të cilve kemi patur 16 raste të reja pozitiv me COVID-19. Këto raste kanë qenë të shpërndara kryesisht në rrethin e Tiranës, por edhe në Durrës, në Fier dhe në rrethet të tjera të vendit. Gjithsej, deri tani janë testuar 1823 persona, midis të gjithë grupit të personave të cilët kanë qenë të dyshuar dhe për të cilët janë marrë masa në drejtim të karantinimit apo të izolimit. Në midis këtyre personave të testuar, deri më tani janë konfirmuar në përmjet laboratorit në Institutin e Shëndetit Publik 259 raste me COVID-19. Mosha mesatare e personave të cilët janë konfirmuar është 50 vjeç. Numri i personave të cilët kanë humbur jetë fatkeqësisht nga COVID-19 në Shqipëri deri më sot është 15 dhe mosha mesatare e tyre ka qenë 66 vjeç, duke variuar deri në moshën 80 vjeç. Të gjithë këta persona kanë pasur sëmundje bashkë shoqëruese, të cilat janë bërë shpeshherë edhe një nga shkaqet e vdekjes. Në shërbimin e infektiv janë aktualisht të shtruar 79 persona, nga të cilët 7 prej tyre janë në kujdesin intensiv dhe ku 4 prej tyre janë në gjendje kritike për jetën të intubuar. Pjesa tjetër e të shtruarve gjendet në pavione dhe është e stabilizuar, ashtu si gjendja e personave të cilët gjenden të izoluar në shtëpitë e tyre duke u ndjekur nga punojësit e shëndetit publik dhe mjeku i familjes. Lajmi i mirë është se 24 orët e fundit kemi 15 persona të cilët janë shëruar nga COVID-19, duke quar numrin e personave të shëruar nga ata që janë testuar në 67. Kryesisht, personat të cilët janë prekur nga COVID-19 gjenden në Tiranë, në Durrës, në Fier, në Korçë dhe në Kavaj. Këtu janë rrethet të cilat janë më të prekura, por gjithashtu personat të prekur nga kjo smundje kemi në Lushnje, kemi në Elbasan, kemi në Berat, kemi në Lezhë, kemi në Tropoj, kemi në Puk, kemi në Mirdit, dhe Rogozhin, dhe këto janë rrethet kryesore në cilat janë identifikuar, pavarësisht gjurmimit dhe hetimit që po kryhet në çdo bashki të vendit tonë. Gjithashtu, ne vazhdojmë të zbatojmë masat e marra të kufizimit të lëvizjeve dhe grumbullimeve, pra ato që ne i quajmë masat të distancimit social, dhe ju rekomandojmë qytetarve të qëndrojnë në shtëpi, të qëndrojnë në shtëpitë e tyre, të mos grumbullohen pranë pallateve, duke bërë ato kafet veç e veç me grumbuj djemsh, apo vajzash, apo dhe njerëzisht të tjerë, apo qoftë edhe në shtëpitë e tyre, më shumë se 2 persona, pasi kjo, edhe kjo është pjesë e grumbullimit dhe kjo ndikon në masat e marra nga qeveria në këtë moment, të cilat secili prej nesh po i zbaton. Pra, bëj edhe një herë thirrje
që masat e marra duhet të zbatohen ashtu siç duhet. Çdo njeri duhet të qëndrojë në shtëpinë e tij, personat të cilët punojnë, punojnë me grupe në mënyrë që të mos grumbullohen në mjediset e punës, personat e tjerë punojnë nga shtëpia. Kjo është një periudhë të cilën do ta kalojmë të gjithë bashku. Kjo është një periudhë që qytetarët, nëse zbatojnë këto masa, do të na japin kohën ne ta ndërpresim plotësisht zinxhirin e transmetimit, pasi jemi në rrugë të mbarë, por pa ndihmën tuaj ne nuk mund të shkojmë kërkund. Ju faleminderit.